15 nëntor 1492, Christopher Columbi filloi të shkruante për herë të parë për duhanin në ditarin e tij. Duhani u sol për herë të parë në shekullin e 16 nga Amerika në Europë dhe pastaj në kontinentet e tjera. 15 nëntor 1939, Poloni, forcat ushtarake të Gjermanisë naziste filluan të ekzekutonin masivisht hebrejt në qytetin e Varshavës. 15 nëntor 1961, Organizata e Kombeve të Bashkuara miratoi një traktat me anë të cilit ndalonte prodhimin dhe përdorimin e armëve bërthamore. 15 nëntor 1966, programi Gemini, sonda hapsinore e NASA-s Gemini 12 arrin të hyjë me sukses në atmosferën e Tokës dhe të ulet në Oqeanin Atlantik. 15 nëntor 1969, Shtetet e Bashkuara të Amerikës organizohet në Washington protesta e 4 e qytetarve amerikan kundër luftës në Vietnam. 15 nëntor 1970, Bashkimi Sovjetik, sonda hapsinore Lunokhod 1 arrin të ulet me sukses në sipërfaqen e Hënës. 15 nëntor 1971, Shtetet e Bashkuara, kompania amerikane Intel Corporation hedh në treg mikroprocesorin e saj të parë 4004. 15 nëntor 1983, Republika Turke e Qipros veriut formohet zyrtarisht duke u njohur si shtet vetëm nga ana e Turqisë. 15 nëntor 1990, në kuadër të programit Space Shuttle bëhet nisja për fluturim e Space Shuttle Atlantis, ky do të ishte fluturimi i 7 për të. 15 nëntor 2009, qytetarët e Kosovës votuan për zgjedhjet lokale që njihen edhe si zgjedhjet e para që nga koha kur vendi shpalli pavarësinë nga Serbia. 15 nëntor 1630, Gjermani, u nda nga jeta në zonën e Bavarisë në moshën 58 vjeçare, matematicieni, filozofi dhe astronomi njohur Johannes Kepler. 15 nëntor 1986, Brazil, ka lindur në zonën e Lauro Müller, sulmuesi Interit dhe kombëtares italiane të futbollit Eder. 15 nëntor 1993, Argentinë, ka lindur në zonën e Cordobas futbollisti Juventusit dhe kombëtares Argentinase të futbollit Paulo Dybala.